E tash do të transmitoj materialet nga showbizi vendor, do të cilë materialet nga Valton Krasniqi, i cili përveç se ka paralajmëruar që do të sjell disa këngëtëreja në tregun muzikor shqiptar, do të realizoj edhe një duet me styre. Detajet në sill raporti. Këngëtari Valton Krasniqi ka vendosur të realizoj me videoklip verzionin Electro House të këngës Albanian Girls. Kam plan të më thënë edhe me datën 13, gjërimin e klipit Electro House verzionit ta bëjmë në Budva, ku do tjetë Miss Malzia tje, dhe dërmat bukra kuptohet do tjetë Miss Kosova, Miss Kosovare do tjetë. Edhe në 5 mase që cila ka pranuar të jetë, do të jetë edhe misë nga Shqipëria, do të ketë një grup i madh vajzave me klips, është house, është edhe stil veror kështut. Mirë, unë mendova kështu që nga Maximus Production do të jetë me ne, do të presë shka do të bëdë në ata. Singlin Albanian Girls, përveç verzionit Electro House, Valtoni e ka realizuar edhe në disa verzionet të tjera, si House, Hip Hop dhe Oriental. Kam informata para 15 dite, është dalë në treg, në koncernin më të madhë në Zvicërë, Media Markt, të cilën ata ma mundësun të ma lanqojnë CD-in, albumin, është single, 5 verzionet, dhe është kam kontrat direkt me iTunes, të cilin është dalë në tërë botën. Kam informata nga 2-3 njerës që janë nga Ibiza, nga Antalya, që Electro House verzioni im është ndëgjuar në për klubet të mdhe. Është normal, është një kënaqësi e madhe. Gjashtë muaj kemi punu, në këtë verzionet, janë shumë digjete famshëm, Tamburini, DJ Ferini, është Bob and Steve nga Amerika, të cilin kam promovua me ata në Zvicër singlin. Ata ma mundësuan, ta bëjmë house verzionin. Dhe unë kam punuar dy verzione me perkusionistën nga Dubai, të cilin e tojnë Zvicër. Ata ma mundësuan, pikërisht jemi një ekipe madhe për 5 këngë që kena bërë. Në intervistën dhe në emisionit Express, Valtoni ndër të tjera shpjegon se përse në këngën Albanian Girls, vajzat nga Shqipëria përmendën të parat në raport me ato nga Kosova. Unë së parin bëna buj në Shqipëri. Me gjithë se ftesën e parë e kam pas koncertin të madhë që kanë organizu e kanë bo Tiranë, ku kam qenë edhe në Supersonic, ka qenë në Brahim, ka qenë koncerti i madhë atëj. Shumë evenimente tjerëm kanë ftu në Shqipëri, jo në Kosovë. Edhe kështu që une jëmë fascinu shumë a shumë të gjithë janë vajzat bukra, po bike në tekstin e këngë të përmeni Tiranën më shpari, Shqipërien dhe Kosovën. Kështu që në Kongë, Malzi dhe Macedonia nuk është. Ku jam komentu dhe në për gazete, Valtoni i njëron shqiptarët e Malzite dhe Macedonisë. Po unë mendova se nëse këndoj Albanian Girls, i përfason të gjithë vajzat shqiptare, ku do që janë që jetojnë, edhe në Amerikë, edhe në Suedi, edhe në Zvicër, edhe në Gjermani, e kështu që shpresoj që së paktën e kam dediku, tash varet që kuptoj njerëzit. Me gjithë atë, Valtonit i pëlqejnë më shumë kosovarët. Mu për vetë dhe më thënë nuk më kara shumë Kosovë të shëtitje dhe të shofë shumë njerëzve për vetës koncerteve. Në Shqipëri kam qenë edhe dhe më thënë për vendet e ndryshme. Mendoj se të Kosovës jenë matë bukra. Jo që jam lokalist, jam një Kosovës, po mendoj që jenë shumë matë bukra. Ndryshe, këngëtari Krasniqi bëri të ditur se këtyre ditëve do të publikohet një këngë e re, të cilën e ka realizuar me një këngëtare kosovare që jeton në Zvicër. Kënga në fjalë do të realizohet edhe me videoklip. E kam edhe një këngë shumë të mirë, të cilën ende nuk e kam vendosë
do tjetë një këngëtar nga Kosova, po në këngëtare. Po ende nuk e kam vequ ku qysh tek, veç do më thonë instrumentali shbo, kënga shbo, në valë tash këna i për 7 të e, po.